përshëndetje dhe mirë se u gjejmë shikues të nderuar edhe me këtë emision Provita. Emisionin e sonte do të ja dedikojmë më të vegjëlve. Më saktë në këtë emision do të flasim për sqarimin e dilemave që kanë të bëjnë me kontrollën e parë të fëmijëve tek oftalmologu, se në cilat raste dhe kur duhet një fëmijë dhe në cilën moshë të vizitoj për herë të parë oftalmologun, ne do të mësojmë sonte normal në gjatë bisedës tonë me doktor Gzim Nuredinin, i cili është specializant në klinikën universitare të smundjeve të syve këtu në Shkup. Doktor Gzim, nga vetë kontesa, ose faralejmërimi i emisionit, e mësuam temën për cilën do flasim sonte, nga se shumë prinder ndoshta edhe nuk e kanë të qartë dhe duan të adin këtë ose ta sqarojnë këtë dilemë, kur për herë të parë një fëmijë duhet të vizitoj oftalmologun, nëse kemi të bëjmë me fëmijë, do më thënë, të shëndoshë, ose pa ndonjë simptom që mund të vërrin edhe vetë prindëri. Mirë, për njeru për shëndes, besoj se zgjedhja juaj ishte mirë, nëse përket temës, edhe është një patologji e cila është shumë e shpesht edhe ka dilema. Prindërit shpeshherë vinë në uti kur duhet të vinë pacientët ose fëmijët e tjere në kontrolime mjekësore. Njërë mësë pari duhet bëhet një sqarimi shkurt se funksionit të pamurit do me thëmë filon prej fazës intrauterine edhe postuterine. Do me thëmë fëmija pas lindjës do me thëmë përërsi se nuk ka stimul drite ende nuk është kryer funksionimi të pamurit, ashtu që deri në vitin e 3 diku bëhet ajo kompletimi të them kështu më pika shkurta i organit të pamurit. Nëse sa i përket kësaj pyetje që ju bëhet kur duhet të vihet në kontrollim oftalmologjik, ka shumë si të them standarde dhe kontrollat e cilat vetë i krijojnë shtetet. Po çdo prind duhet ta dijë se për 4 fëmijëve një fëmijë ka probleme me sit. Domthonë kjo një studim doni të thoni ose domethënë të dhënat e fundit tregojnë se çdo domethënë për 4 fëmijë njëri është i smur, domthonë kanë një çrregullim ose të refraksionit ose në lloj strabizmi. Domthonë është një dhënë serioze e cila bon një ngrenë të një alarm të prindër të cilët dhe duhet të vërejnë simptomet që cilët ndoshtë të bisedojnë gjatë emisionit, të minjë herë të alarmënje dhe të vinë të mjeku. Kur duhet bëhet kontrolimi i parë? Kontrolimi i parë duhet të bëhet si zakonisht në vitin e parë nëse në familje ka ndonjë të smur presive. Dhe me thënë se ka prindet smur ose një më të afër duhet bëhet në vitin e parë kontrolli. Mandej, kontrollimi në vitin e 3 është i pa tjetër. Më thënë, prej vitit 3 dhe i vitin e 4 duhet bëhet pa tjetër një kontrollim të oftalmologu. Më thënë, kjo është si standart ose si kriteri cili pa tjetër duhet të realizohet. Kontrollime tjera bëhen preventive edhe në shkollë, por si zakonisht të ojnë, dhe me thonë, kontrolimet të cilë pa tjetër duhet të bëhen, nëse të thash ka në familje. Doktor, në shkollë edhe ju e dini edhe ne e dimi se si janë dhe si realizohen ato kontrolime sistematike, janë pa aparatur, pa thjesht pa ndo një aparat specifik, thënë më saktë, meret fëmija, vendoset para pashqyrës ku janë numrat dhe mund fëmija të mashtroj. Për ndonjere dhe nuk mund t'i dalon për shemull shenjat dhe disi kalon, por pa e regjistruar vetë mjeku, po edhe kujdestari i klasës. E vërtetën, është edhe jo, por edhe jo. Prandaj nuk do bështetesh shumë në këto kontrollat sistematike. Edhe kjo detekton patologji të ndryshme të fëmijë. Dhe me thonë, ka fëmijë, prindër vinë me fëmijë të ashtu të utuar, të frigur shumë, mëndi në një panik, edhe vinë bëjnë kontrole, delë se ka në një problem. Por që do qoftë, një rekomendim për prindët, për shembull, cilat do të ishin simptomet ose kur do të duhet të dishojmë ne se fëmija ka ndonjë problem pa mos bërë një kontrollim tek oftalmologu. Do të thonë është një seri simptome ku duhet vërehet fëmija. Do të thonë çdo prind ose edhe në përqerdhe, edhe në përshkolla duhet, do të thonë Edhe mjeku am, sigurisht se mjeku am, pediatri, ka njësër disa tem simptome, shenja, të cilat duhet të mendojmë se ka në një qërgullim ose të pamje, dhe më thonë qërgullime refrakcionale ose nëse o strabizm. Ka, më thonë, smundje të cilat shifën
për shembull, siç është strabizmi. Strabizmi definitivisht çdo personë dhe laik edhe ne mund ta vërejmë një strabizëm. Për strabizëm shumë shpejt reagojnë prindër. Ndërsa sa i përket problemeve refraktive, pak më rënd detektohen. Cilat do të ishin simptomet? Vërejmë ka raste kur për shembull fëmijët kanë mbaruar me sindrom hiperaktiviteti, për arsye se fëmija nuk është i qetë, merr barna qetësuese kështu më radh. Ai del në fund se ka problem me probleme me sirin. Do të thonë kjo është një entitet cila i takon pjesës psikiatrike. Ai si e shkaroni këtë, do të thonë? Po ndodhin gabime se fëmija është hiperaktiv. E kom fjalën një ai tregova të parën. Do të thonë, nëse fëmija hiperaktiv, duhet të dishojmë se mund të ketë ndonjë problem me, më thonë, problemin e syve, me të pamurin. Do të thotë se nëse nuk shef mirë, atëherë mund të jetë hiperaktiv fëmia? Do të thonë fëmia është hiperaktiv nëse nuk shef, është njëra prej kriterëve, nuk do të thonë se nuk është hiperaktiv në atë kuptimin e sëmundjeve të zhvillimit ose psikiatrike. Do të thonë njëra është prej këtyre. Simptome të tjera ka, vrej disa tregojnë prindërit se fëmia ose kur e pret topin, thotë se në kapën i bien ftyrë topi, mande ka raste të rëgojnë pinët e këpucës mund të lidhe, ato si ju thonë, po. Mande ka raste tjera afrohet e televizori, ose mundohet librën të afrohet sa më afer. Mande i... Edhe kur shkruan ma mërmendja... Kur shkruan pozitën, mande i levizën shpesh kapakat, mbilë sytë, qelë sytë, mund të ketë kokdhimbje, maramendje, nuk koncentrohet fëmija. Vinë prindërit të regojnë se edhe suksesi nuk është i mirë i fëmijës, a nuk ka, dhe më thëmë, koncentrerë, nuk mund të ndjeke procesin mësimor, për atësi se ka probleme me, më thëmë, me të pamërit. Dhe këto janë një numër i matë simptomeve të cilët duhet, besoj se edhe mjekët dishojnë edhe parat i dërgojnë me njerë të oftalmologët. Më thëmë, veçanërisht prindërit duhet, dhe më thëmë, këtyre simptomeve që i përmendë këto janë ato më kryesore që i shohim ne. Më thëmë, topin se kap, kjo me njerë e din prafësisht. Ose s'mu të hudhe, s'u koncentrohet, në dras zes, kur del qkruje, me njerë edhe t'i vërehen. Më thëmë, këto janë ato si të më kryesore, më shtim detale. Mandej ka adhe probleme tjera, për fatë keq, ka dhe smundje. Cilat janë ato që zakonisht ne nuk mund t'i shofim si prind, ose thënë ndryshe, si familjar të ndonjë fëmije, nëse e dërgoj me kohë të mjeku, diagnostikohet me kohë dhe pastaj edhe trajtohet ai fëmijë, se këtu është edhe qëllimi, do me thani, këti emisioni. Gjitha këto simptome ju që i përmendët dhe që në një mënyrë apo tjetër i vërejmë, ne në dytirojnë, apo jo, që ta dërgojmë një fëmijë tek oftalmologu. Po çka me këto probleme tjera, për cilat ne nuk i dallojmë, nuk i shohim, a nuk e dim se fëmija mund të ketë problem me shikim ose ndonjë problem me syt? Mu për këtë, do të thonë, deri vitin e tretë, për të hek këto probleme, për të janë nësë kemi dyshime, do të thonë, deri vitin e tretë, duhet bëhet një kontrolim të specialist oftalmolog. Edhe atëherë jemi më të rahat, themi. Do të thonë, deri vitin e tretë, duhet bëhet një kontrolim. Pse e them këtë? Ka raste kur për shembull nëse ka ndonjë problem të vogël të refrakcionit syve, çrregullim, atëherë mundet të ndodhë njëri si truni reagon ashtu që e largon prej funksionit. Është sëmundje ambliopia. Do të thonë, ajo është pak më vështirë. Ai nëse detektohet fillim e shërohet, rregullohet korrigjimi edhe fillon më shumë shtrime kthe më një herë pa ndonjë problem. Do të thonë për ti të dyshimet për ti mos i patur, ne duhet deri vitin e 3 të bëhet një kontroll, nëse jo më në fund deri vitin e 4. Do thonë 4 vjet, do thonë fëmia që ka, do thonë patjetër bëhet një kontroll te oftalmologu. Për fat keq ka edhe smundje tjera, të cilat janë të karakterit siç është katarakta, ka edhe te fëmijët. Edhe tek fëmijë? Po, ka e lindur, ajo vërehet, duket bardh, cilja mund ta vërejë edhe ama ose prindet e vërejnë, duket bebza e bardh, jo e zez, ajo është e fatkeqësisht, mendoj edhe ka edhe parat intervenim, mande ka edhe se mundi tjetër është një retinoblastom, edhe nuk është shumë e shpesht, edhe ajo është e keqe, pasi që mbaron me heken edhe cvirit. Ka edhe diçka tjetër që e vërejnë patologjinë e përdiqme, ka fëmijë të cilë lëndohen edhe sigur nuk i tërgojnë prindërve. Më thonë një lëndim thjesht në kurne, jo probleme kështu tjera. Në lëndim korne mund të mbaroj me humbjen e të pamrit, të cila është irreversibile, ma nuk regulohet. Dhe me thonë një ndjezje, një lëndim, një erozion korne, këtë pjesën e parë të syrit, edhe mund të mbaroj me, me thonë, me një leukom, që nuk mund të mandej të
faktisht të humbët e pamura. Përmendet ambliopi, nëse nuk gaboj në gjuhën e popullit i bie si syri dembel, apo është diçka tjetër, ndoshta? Ambliopia në kupton përmenda si një rrisim duket është më pasiv ose më përçac apo njërin si nëse ambliop siri dhe më thonë aj edhe ajo kategorizohet me shkallë më thonë siri mund të jetë ambliop edhe hiç më shofe ta humbe kret funksionin nuk ka problemi me dijumeve të sirit por është lidhja e sirit nervit sirit me trunin dhe më thonë parasje se në fillim nëse kujtohet sa deri vitin e tretë deri më thonë 4, maksimum e zhvillohet ajo korespondimi retinës me tjendrën në tru. Nëse kjo korespondim nuk funksionon mirë, më ndoj është krejt vonë, ne kushe disa të mundohemi, nuk mund t'ja këthen pamen. Nëse intervenohet dikun mes ditë 4 vite, ose maksimum... Si intervenohet? Intervenohet regulohet korrigjimi, refrakcioni, me syza, edhe më thonë atër fillon pamjet informatet të mbrinë në trunë, nëse ka në e problem me të pamurin, më thonë truri ke fëmijit e hek atë syrin, hek për funksionit që ka problem, betëm me njonin sheft. Kjo një patologi interesante në... Është e shpesht apo jo? Kam dëgju se tek fëmijët është e shpesht. Ka, edhe të sinë moshën parashkollore, aty paraqitet edhe klasa parë, klasa dytë. Po, ka mjaft, ka dhe besoj se mjekësia tash oftalmologjia ka metoda të ndryshme bëhen kontrollet, më thonë një herë merret vizusi, mandej bëhet zgjerimi i bebzave, shifet mirë edhe syni mos ka ndonjë problem, ashtu që ka metoda efikase për ta edhe parandaluar edhe për ta rregulluar të pamrin mos mbese fëmia me pasoja në të ardhmen. Përdorimi i pikave nga ana oftalmologut për të zgjeruar bebzën është problem në vete, për cilën do me thënë edhe prinderit ankohen, po edhe shumë fëmijë do me thënë mezi vendosin edhe pranojnë ti vendosen pikat dhe pastaj ato djegin. Dhe kështu, më intereson sa është me rëndësi bashkëpunimi prinderit me fëmijën para se të ullet në kariken e oftalmologut dhe para aparatit të oftalmologut, nga se nga jo që kam parë gjatë incizimeve në klinikën e universitare të smundjeve të syve, fëmijët shumë rënd bashkëpunoj me oftalmologun dhe këtu mund ndodhë ndo një lëshim në diagnoz. Unë mendoj se në këtë tjender ka temni një tim ekspert, ashtu që nuk lejo të ashtë letë, mos vijet deri të ajo. Por, në është e lem për shtipje në filim, por ka apsirë, mjekët më thënë e këthejnë për një kod vije, mësohet, ashtu që nuk ka, them diçka, ka rasti kur nuk bashkëpunojnë, jo se fëmije nuk bashkëpunojnë, por është ma tepër në themi prinderit jenë fejtarë, të cilët nuk e marrën me seriozitet bashkëpunimin me fëmijë, të jenë pak ma them... Unë do thoja disi t'ja shqarojnë më mirë dhe të din se ku po shkojnë fëmija të di më veç të jetë informuar se qëfare pretë, që pastajt mos keni ju problem gjatë diagnostikimit me fëmijët. Si do i këshiluar ju në këtë në kontekst prinderit? Prinderit nëse e din pasoja qëfar janë, se prinderit du të di në rrasë se nuk bëhat korrigjimit e fëmijët, mund të ndodhë që pamja të zvoglohet në varë në qëfar djenë gjënë është në atë moment, ashtu që shifët qëfar në cilën shkallë në është. Më thënë, du të adinë se fëmije tyre du të mbese me një 10-20-30% të pamja që ka. A edhe pëse në siri kretë funksional nëse në është 100%, a du të shofë me 20-30%. Më thënë, pa tjetër të jenë serios, edhe të motivojnë fëmijën e tyre edhe pikat të mare që të mund më lehe të caktohet dioptria. Qëllimi e caktimi dioptris pa mos bënë në një akomodim. Në nëzgjerimi i bebësësiri e mundëson për caktimin e dioptris sa më tafe. Nuk do me thonë se edhe mu bënë një gabimi vogël, prap ka kontrol, ashtu që ato fëmijët janë nën kontrolin mjekëso të përhershë. Ju lutëm në theksoni se sa është dhe është apo jo me rëndësi mbajtja e syzeve nga ana e fëmijëve, jo të gjithë fëmijët pajtohen aq lehtë të mbajnë syze, edhe pse kohëve të fundit e shohim me të vërtetë, mos themi tani çdo dytin, tretin, po çdo javë do pajtohen me çdo të katërtin apo të pestin fëmijë mund ta shohim me syze. Dikur ka qenë tabu tema ose thonë më sakt diçka e tmerrshme të mbajnë syze. Tani është diçka e përditshme. Sa është me rëndësi të mbajnë syze me rregull, doktor? Jo të vendosen para dite
të hiqen ose kursi i kujtohet fëmijës? Tani në varet cila loj e patologjia është. Nëse është patologjia e hipermetropis, për shemu, ose miopi, ka dhe me thënë disa loj e qërgullimit e të pamërit. Me thënë ka lartë pamës edhe afrë cilë në mund të shohen. Ashtu që fëmija në varet sa vite ka, si zakonisht me njerë ndjenë atë lëndësi, me njerë kër i vendotë syza. Dhe me thonë, ka simptomet e cilat pas syza i kanë fëmijit edhe këngëdhimbje edhe mundim edhe në mund të luaj. Fëmijit kër i vendojnë ato sigur në fillim do shta refuzojnë atë, por më ndaj e shofin se zëtë gjënë shonë shumë pastër. Ashtu që nuk besoj se i refuzojnë, më ndaj se po për kundrazi ato fillojnë, pajtohen edhe imbajnë edhe fillojnë gradualisht, nështë në fillim ka një frikë kur vinë të mjekët, por me kalimin e kohës e kuptojnë sa janë në të mirën e tyre, edhe pse janë fëmijë të vogli. Doktor, ju lutem na shqaroni ditët e para kur fillon një fëmijë të imbaj syzet, si të reagoj, qëfar e pret në fakt? Kam dëgjuar se rëndësh kur i vendosë derisa të adaptohesh syzet për herë të parë, ose se mësa ditën e parë, deri në 3 ditët e parë gjatë adaptimit, se ndryshe shef, ndryshe ecë, madje edhe ke marrë mendje. Duhet me njerë të mbajnë 24 orë, apo? Si zakonisht, fillimi nëse është i vështi, nuk tentohet për gjithë, pa tjetër t'i vëndohet. Me thëmë vëndohet në varat dëshirët së fëmijës, por, thash, fëmija vetë gradualisht e shesë se qëfar janë syzet. Pa syza i vetë dhe t'i kërkoje. Dhe me thëmë fëmijit, në varet moshë, normalisht në varet cila moshë, edhe pse të fëmijit është e kundër të se dhe ma letë adaptohen syjtë të tjire nëse gjendit ajo në qërgullimi refrakcioni sakt, dioptria sakt të fëmijit, ato mësuj se atër mund të kemë problem një kohë, them një diaf ose tre, por adaptohen shpet fëmijit, pa ndo një problem, ashtu që rral janë ato raste edhe kur i ka, atër shifët mos ka një patologi tjetër, ashtu që ka nevoj edhe për egzaminime tjera plëtsuse të cilat më ndaj kërkojnë edhe incizime tjera. Normalisht e siri nuk është vetëm kornea, ka edhe pjesë tjera të sirit, ka ashtu që edhe ato janë por, ato janë diqka edhe më dë vështirë, pasi që mos dhash zotit tjesë edhe retina ose tjendra në trunë, thash ka edhe tumorat të cilat në retinë zhvillohen, ato janë edhe të këfëmijë? Një kapin kretë sirin, po retinoblastoma, të rrala janë për fatë mërësisht, por ka. Ka në njerë ato janë si familjare lidhët, mund këtë disa fëmijë me një familje të këtë, por janë shte rrallë. Kemi fëmijë si kur shpesh janë me sy të skuqër, qëfar i bje kjo? Ka konjuktivite të tjuhen, janë lojët të ndryshme konjuktivite, duke filluar pre-infekcion bakterial, viral, ka dhe alergji. Por gjatë kove dimnit, këtë vit ka pas mjatë infekcione virale, por për fatë keq ka një infekcion viral, është adenovirus e ka emrin, kërë ato konjuktivit adenoviral, a e shumë i keq, a i lene dhe pasoja të korneja, lene dhe infiltrate do pika, edhe mbrojtje për e tyre, për fatë keq, kur ka një infekcion të tijë në shpi, mrendat ditë redizme fillojnë edhe tjera, të vinë motra, nëna... Pse paracitet, nga qka? Në është infekcion, bardet në përmjet prekis, më thonë kontaktit, kontaktit, ajo është një infekcion viral, më thonë gjdo prekje, higiena, më thonë kryesorën higiena. Për fatë keqësisht ka diku që ka kënjëri si, në basë 5 ditë dhe të vijeke tjetëri, asi terapi nuk ndimon, smundja të gjatë diku 3 javë, 4 javë, a këto probleme që thash në si, mund të shkujnë edhe një vit. Për fatë keqë me jonë shte... Dhe pasaj ma mërmendja ka pasoja më të mdha, për syri. Këki, ma të keqin e përmendja, se nuk është vetëm ki, por është me probleme len serioze. Më ndoj kërë ato konjuktivit, adenovirale ka... ka një farloj serotipi, a është pak më i rezikshëm. A se përket syrit e kuqe, thëtë ju... Po se shpeshe e kemi, vërejmë fëmi që kanë syrin e skuqër, po sikur nuk e zëmë që i problem. Ato që kanë syrin e kuqë, duhet të paracitën të oftalmologu të shifët prafërsi cilës kategori, se ka dhe natyres allergike. Ka dhe fëmi që kanë allergike. Por tani do vazhdoj me këtë qështë. E filon, edhe me ato duhet pa tjetët paracitën të mjeku, të i bojnë kontrolat, se si akonisht duhet bëhet diferencimi, a është bakterial, viral, apo allergik, për asisit të jepë terapia. Ka dhe smundje, më shumë, skuqje si ive, por është një smundje sistemike në kretë organizmin edhe kapën edhe sirin. Më thëmë, mund këtë edhe ashtu. Por, zakonisht, atë që thatë ju, skuqje si ive, është shumë shpesh, në parambulantë të i kemi
Çdo raport që japim mëngjes, diku mos them 50-60 numri pacientëve është acefati. Është pranvera, tani fëmijët luajnë, dalin jashtë, janë alergjik, kemi pluhur, kemi viruse, bakterie, gjitha këto. Sa fëmijët paraqiten tani me këto probleme? Ka të bëj kjo edhe me stinën apo jo? Po, ka të bëj me stinën, sigurisht. Dhe si të veprojmë këto raste? Edhe me stinën, por ka fëmijë diku ajo e shpesht fillon prej vitit diku 4, zjat në deri 2-13 vit ka rast fëmijë të cilët non stop duhet të jenë në kuron sezonën në terapinë terapinë të cilët e mbrojnë prej alergjive, më thon. Varet çfarë lloj alergjeni është, ka mjaft të tillë. Ato si zakonisht duhet bëhet observimi mirë oftalmologjik patjetër, edhe terapia është marrja e pikave në sy çdo ditë, zakonisht një ose dy herë në ditë. Doktor, çdo lëndimi të syrit, qoftë sado i vogël, s'paku nga këndvështrimi jon, qoftë si prindër, qoftë si familjar, tek një fëmijë, a duhet vizitohet mjeku? Po, patjetër. Pa marrë parasysh sa të jetë i vogël lëndimi? Ka raste kur ka lëndime shumë të vogla, por mendohet se është lëndimi i vogël, del shumë serios. Në thë mund të jetë një them perforacion i kornes, me dhe një gjelpër, me dhe një... Qfar do... Laps, pëse të mos themi, po. Shtu më rratë, po me mikroskop shifet shumë mirë. Njërë vërrejet, ajo... Jo se vërrejet, por me njërë du të intervenohet terapia, mbrojtja, profilaksa, kontrolët bonë. Ashtu që duhet gjatë gjdo lëndimi, është pa tjetër që të paraqiten të mjeku, mjeku oftalmolog, edhe të bëhet diagnostik. Diagnostika të shive të sakë qëfar problemi ka. Edhe përse falë diagnostika, sot kemi mundësi të mira, i kemi kretë aparaturat, ashtu që më katë është, më shkotë në kontrol të bërë. Kontrol. Doktor, është problem në vete çështja e përdorimit të telefonave, laptopove, teknologjisë, sa kjo, sidomos për fëmijët, paraqet problem dhe shkakton probleme, qoftë në të shikuar, në të shikuar i qoftë probleme në tjera të syve? Ndë njerë vinë prinderit edhe si kur neve në sugjerojnë që të andalin fëmijeve. Ndë njerë pak si në shaka i thëmë ju, është edhe nëna edhe baba ati prindet, ju e përdoni, po. Më thëmë faktisht, nësë janë di fëmije dhe prindet të katërt, kretë janë në për... Në telefon. Më thëmë, ajo është fakt edhe realitet edhe saj nuk mund të ikët. Por a e dëmton syrin apo jo përdorimi i tepërt i telefonit? E dëmton syrin. Unë këtë temë sikur e hek prej oftalmologjisë, po e hudhi në pjesën psikologjike të zhvillimit të njerëzve. Nëse ai tan ditën do të rrihet marrë informata, bën probleme, normalisht ka edhe rreze të cilat dëmtojnë, i lodhin muskujt, kokë dhimbje, por ka edhe probleme tjera ku ne nuk jemi socializuar as pak. A kuptoni? Më kjo është një problem i sa i përket tash dalëm në atë psikologjik, domethënë është një problem psikologjik që në tarmën do tjetë shumë serioze, pasi që fëmijet nuk socializohen sa duhet, ta në ditën janë me ato. Por ne, si oftalmolog, si akunisht të reagojmë, pasi që mundohen edhe si... Definitivisht ndikon, apo jo, po? Se siri kërkon, edhe i pushoje, normalisht. Për ka rekomendime dhe me sa minutat ledzojsh, sa minutat pushojsh, ose ledzim, ose në kompjuter, dhe me njerë siri duhet pushoje. Pushimi në kupton dalje për jashtë në tirë, të shofish sa më larkë, i ka edhe jo atë vetë. Më thënë, edhe të ne kamë metodat cilat janë parandalojnë paraqitjen e disa sëmundjeve. Por, kjo është më tepër, unë më një u thëmë prindërve se nuk o puna e syrit, por është puna e asocializimit. Nuk socializohet me i caduan, pasi që ta në ditën luajnë. Në për vetë me atë laptopin ose iPadin e kompjuterin, më thënë është problem i tarnës së fëmijës, ende më serioze se nëse edhe pak dëmtohet cili ose pamori. Më thonë është diçka tjetër më serioze, edhe është evidente ajo. Ju lutem një shenjë që ta kanë të qartë nëse eventualisht do një fëmijë na ndjek ose do një prindër. Cili është simptomi i parë nëse një fëmijë gjendet në bankat shkollore dhe mund të mundohet të lexojë në dras, të shoh, po asesi nuk i shkon mendja se nuk po shef mirë, se ndoshta edhe mendon se aq duhet të shef apo jo. Fëmia mund të mbyllë syt. Më thonë i mbyllë syt, mundohet, më thonë i mundohet me pjesë që ta kenë parasysh edhe mësueset e pedagogët që diçka me fëmijën
Dhe një simptom, dhe një shenqë. Unë e i përmend edhe tjera, dhe me thonë, cilat janë ato levizit që cilat i vërejnë edhe prindër. Por, kjo është apo stafat për fëmijet që e ndjekin mësimin, edhe janë në bankat, apo jo, ju e keni parasysh renditjen e nxënësve, edhe kemi fëmi që lije në bankën e parë, por kemi i fëmi edhe që dulen në bankën e fundit dhe si reagon nëse nuk shef fëmi. Nuk shef fëmi edhe ajo se kërkon të ndryoje bankën, që kërkon më para, ose nuk i lexon thjesht. Do të thonë, mirë reagon fëmia ose do të thotë edhe fëmia nuk po është i vetëdijshëm se nuk po shef doktor, se ja merr mendja se pse gjendet në bankën e fundit, edhe është normal të mos i shef shkronjat. Po nga ana tjetër, domethënë sigurisht e kanë analizuar ekspertët se deri në cilën bankë mund të shef një fëmijë. Po e këtu është problemi, edhe fëmia nuk është i vetëdijshëm sa mund të shef deri ku. Fëmia nuk e din se ka nevojë për siza. Ajo fakt, a duhet ta dini, nuk e dini se ekzistojnë siza. Fëmia nuk e din. Ajo mos them 100%, fëmia nuk e din atë. A do të thonë duhet ta vëreje prindi ose arsimtari si ta thonë në çerdhe. Vërehet fëmia me disa lëvizje, nuk më thonë se më njëherë do ta vëreje ditën e parë, po vërehet. Vërehet fëmia mundohet i mbilsi, i hapsi shpesh lëvizëm, kërkon afrohet. Në varët për qëfar punohet. Edhe ndo një problem tjetër për cilin do të kishit dashur të flitni në aspekt të smundjeve të syve dhe kontrolit të oftalmologu, që pastaj të kthemi të një qështje tjetër të përdorimi i syzeve për djel të fëmijët. Më thonë kjo më përri si se i përket preventivës, në thamë më thonë kontroli kur të bëhatë. Problemet tjera janë në raste familjare ku ka probleme, ato me njerë fëmijin nëse nuk janë drejtuar që në vitin e parë, sa më shpet drejtojnë të mjekëm, në ku ka në familje, pa tjetër të ketë diqka. Dhe me thamë, kjo është si rekomandim. Ju pyetet për... Unë tani do ju pyet, se i shofim fëmijet që në moshën e pas ligjës, më them, me njerë fëmija dhe një vjeq, dy vjeq, i shofin prindrit se i vendosin syza kunder djedit. Duhet mbahen, nuk duhet mbahen, a ka të bëjmë cilësin e syzeve, materialit cilët janë të punuar dhe sa në fakt mund të shkaktojnë infekcione dhe syzet e këfëmit? Infekcione, më them, nuk shkaktojnë syzat, fëmijit nuk rrinë djel shumë gjatë, por nëse rrinë djel, sigurisht e ka dhe për ato, një to, bile, mos them edhe pse jo, fëmija në djelë që delë në plash ose në bazen e kushkojnë, pa tjetër edhe të mbaje si i madhi. Jo infekcione, djeli i shkakton, si them, djek konjuktivën, mund shkaktoj e ka një smundje që cilët shpesht e kemi këto që përnojnë në djelë, në përdet, pa mbrojtë që sizeve, boni i thonë pingve kula, i thonë, në e boni intervenim. E kirurgjikë, më thamë bëhon të rrët sirit ka në nazale del, ajo me njëre dim në profesisht se punohet për njëre që cili rrinë në djel dhe nuk kamroj me syza. Po, duhet një kopak më djatë të jemi të ekspozuar në rezet e djelit. Ashtu që e njëtë a vlenë si për fëmijit, si për mëdhet, se përket mbrojqës për djelit. Por të jenë me kualitet cilat e mbrojnë për djelit. Këtë isha them, ju e dini se tani në treg mund gjemë loj syzesh, ndoshta edhe me figurat të ndryshme interesant, por nuk e dim se me qëfar materiali. Dhe këtu ishte qëllimi i kësaj, para se gjithasht duhet apo jo fëmija prej 1-2 vjeq, normal, diri në moshën, kur vendosim prinderit për të, që zakonisht duhet, apo jo të mbajnë syze për tjetë. Nëse flitni për fëmijit shumë të vegjë, sigurisht ato më te për flejnë, se i përket fëmijit... Kemi fëmijit 2 vjeqë, doktor, 3 vjeqë. Atyri ju duhet, sigurisht. Ta shumë e shpesher shof prindet të ditë fëmija jo. Nëaj nuk është, si të nuk o etike. Fëmija nuk ka, prindërët ka. Po, dështëta nuk e dim se duhet edhe fëmija. Jo, rësisht, dështëta për këtë, për t'i këndë gjënë pyet që që sharake, po unë e nisem nga përdishmëria nga... Jo, e njëta, duhet, sigurisht se duhet. Mbrojtja, unë shte, dhe më thonë, shivni, djeli nuk dëmëtonë për një kotë shkurt. Sigurisht se një kotë gjatë jemi të ekspozuar, atere gradualisht fillojnë probleme. Po, si zakonisht ka, në thamë, uke se lojt djegi në konjuktiv ose në korne. Si që kemi me disa punë që punojnë, ato i djegin njëtët si rezet e djeli, por djeli duhet një sasi e madhe rezeve të rinë dhe djeli të kemi në janë djezje. Si që ndronë puna me mbajtjen e higjienës të syve, më sakt edhe të syzeve,
sa është me rëndësi të dimë në mënyrë të adekuate të pastrojmë syzet, nga se ju po thoni se ndoshta jo infekcion, po gjatë gjithë kohës kur do që përdor syzet, din që shpesh i nxjerrim, i vendosim, i pastrojmë me, nëse kemi faciletë adekuate, në rregull, shpesh janë ndoshta edhe me gjithçka i pastrojmë. Po. A ka të bëj kjo, sidomos për tek fëmija, doktor, te më të rritur, kur them te fëmijët këtu mund të fusim këtë rast edhe fëmijët ose nxënësit e shkollës fillore pak. Fëmija ka 5, 10, 20 sa vjetë kemi edhe ne. Sistemi imunitar i njeriu nuk ka 5, 10, po ka milione vite. Ashtu që ne kemi thonë, një sistem i tajimit lodhve, ku aty ka çdo ka enzime, ka sistem i cili e mbron për çdo lloj infeksioni. Më thonë, barriera e parë e mbrojtjes së syrit janë, më thonë, enzimet të cilat gjenden aty në atë longë. Ashtu që Perëndia në ka bon këtë, nuk në ka bon neve, nësi kemi ne 40-50 sa vjetë, nuk e ka bon për 50, po kjo një sistem aq i sofistikuar me miliona vite. Sa që doni të thoni që kemi imunitet? Që ka një sistem aq shumë perfekt i cili e mbron. Por nuk flas nëse ne në mënyra të ndryshme, gjatë lëndimeve, me futje materjeve të ndryshme alergjene, nuk i përmbahen e rekomandime, sigurisht se ai sistem mund të vijë të jesë pak më insuficient edhe që kaktohet në infekcion. Por duhet të dini edhe të besoni ati sistemit i cili në mbrojnë 24 orë, edhe që mos mërzitë na. Doktor, fëmijet më të vegjër zakonisht bajnë syze. Por ata që pak e ndinë vetën se janë më të rritur, dhe për ne akoma janë dhe me thënë fëmi, fillojnë të bajnë thjerëza me dioptritë ndryshme. Disa këshilla në këtë drejtim? Thjerëza? A janë më të preferuara, ose vetëm atëherë kur mjeku thotë se duhet mbajnë thjerëza, le ti mbajnë, nga se shpesh herë besoni të rritë, shkojnë edhe në bas dioptrisë së syve, i marrin edhe thjerëzat. Pastaj kemi këtu edhe thjerëzat me ngjyra thjesht për estetikë. Shivni këtu, se përket përdorimit të thjerëzave, duhet të dini si thjerëzat, dhe më thonë, vëndohen direkt në korne. Edhe atë që ka thamë, sistemin imunitar, pak si kur e modifikojnë, nuk e lanë rahat, thëmë, televizor e lëngu. Por, edhe ato e një ideale, ka raste kur pacient përdori me vite, nuk kanë asë një farloj ndezi. Por ka dikush si kur nuk mund të ja dalë, edhe merë ndezi shpesh. Por edhe ato nuk ka dhe një problem, edhe ato e në materialet sofistikuara, të mirë, edhe përdorin, ka pacientë cilët me vite përdorin dhe nuk ka asnjë lloj problemi. Po, për disi të rinjën, pakës më problematike nga se nuk e mbajnë higjienën ashtu si duhet. Ma ndih shpesh, nëse flasim për thjerëzat estetike, i ndrojnë njëra me tjetërën, sidomos vajzat më të reja. Puna është se duhet të jenë disiplinuar gjatë, dhe me thonë, marjes për në kutive, higjiena, larje e dorëve, si duhet vëndohet, duhet jemi pak më tjetëm, nështë të gjithë kusë mund të bëhe. Por, ato cilat nuk janë disciplinuar të në shkallën e lartë dhe mund përdorin siza. Por, edhe ato janë efikasi, pse jo edhe më mirë. Thjerëza që ndihmojnë të pamurit dhe syzet për djelë, shkojnë apo nuk shkojnë në kombinim? Është një problem në vetë dhe një dilemë që akoma... Ka thjerëza të cilat edhe e kanë edhe atë mbrojtje, por 90% që shqitën tani nuk kanë, por ka edhe që kanë edhe ashtu mbrojtje për djelë. Vetë thjerëzat kanë atë mbrojtje. Në regullë, flasim për personat ose fëmijët që janë të detyruar të mbajnë thjerëza, a duhet apo s'duhet të kenë mbi thjerëza edhe syze kundër rrezeve të djelit? Nëse thjerëzat nuk kanë, mund të përdorim, po, mundet. Nuk prishë punë kur gjënë, vetëm e mbrojnë prej rrezeve të cilat janë të dëmshme. Dhe krejt për fund, doktor, çfarë është ajo që do të kishit dashur ju, pa ju pyetur unë, do me thënë, të këshiloni, të sqaroni do një dilemë, që edhe prindërit të kemë më të qartë saj për këtë temës, kontrola e parë, oftalmologu, ose pse mos temi fëmijët dhe oftalmologu? Po, une rekomandimit si në do të japë, të mundohen që deri në vitin e 4-të, kanë ose s'kanë të bëjnë një kontrolë. Këtë fakt që e përmendëm, më thënë, gjithdo i 4-të i fëmijë, është i smurë, ka dhe një problem që gujmë të sive. Është mirë të bëjnë për, në them, për fëmijën e tire. Kjo ajo ma kryesorja. Edhe duhet syrin të mbrojmë se është diçka, ju se i takoj ati profesioni, por është diçka e shenjtë, edhe është atë shumë i
mos themi komplikuar, por çfarë përbëri ka, si e ka bërë Natira, të habiteni. Tu këtë organi diçka, më i komplikuar është syri, po, diçka, por edhe më i qmuar, jo? Më i qmuar edhe organi cili me të vërtet ka edhe shumë struktura anatomike, patologi të ndryshme, edhe them, edhe evolucionit duke ju faleminderuar, të çfarë në ka bërë, një farë organi edhe, jo nuk them se tjerët, një tiroli, kanë, por edhe po, sinin... Po flasin për syri, tani, flasin po. Për syrin, është një organi cili... Po. Anë diçka me të vërtet i shenjtë, që ne ka bërë në tira, evolucioni, zoti, duhet edhe atë të mbrojmë, të duham, ajo të themi kam sirin tjetër s'ka problem, në jam në gjemë ashtu rastet të pacientet, po ashtu ajo dhem neve sy, kesi tjetër, jo, ajo diçka i shenjë që nuk mund të gjejsh asë kundi sirin. Me thonë, kontroli parë 4 vjetë, ma ndë gjdo problem që keni me marveshë, me mjeku në oftalmolog, kontrolët që farë duhet bërë. Doktor, në redini... Faleminderit për këto informacione, për këto sharime të dilemave të shumta që i patëm rreth fëmijës, kontrolit të parë të fëmijëve tek oftalmologu, dhe pse jo edhe për këshilla të tjera që na i dha gjatë bisedës. Faleminderit shumë, ishte kënaqësia ime, besoj se ndoshta pak më thjesht munduam të sqarojm diçka për prindërit, besoj se diçka do të ndikojë. Qëllimi ishte informim, edukim dhe preventiv apo jo? Më mirë kështu. Po, ju faleminderit. Faleminderit edhe. Ja, pra që kësë të ndëruar, edhe kjo emision u realizua në teren, mësak në klinikën universitare të syve, ku biseduam me doktor Gzim Nuredini, specializantë në fushën e oftalmologjisë, mbi temën ose rrët temës kontrola e parë e fëmijëve tek oftalmologu. Shpresoj se patët çfarë të dëgjoni dhe normal, juftoj që të na ndiqni edhe të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.